Ndërhyrje? No. Jo, njerëzit show duan. Jo, se Jo. Po, okay. Se filmin Mendoj. e kanë pa i herë, nuk është. Marketingu ka do më bo, Nga Cosmos. 6 minuta, nga 6 minuta Ka marrë mos modifikimi na çon pak në kontroversal. Kush? Modifikimi. Jo, se filmin e kanë pa, njerëzit unë na pa ne. Ose mundi mi bo. Edhe ne. Njerëzit do shohin një version modern. Është një nga filmat më ikonik. Unë ne atë nuk e pres. Mendojeni, ë, thjesht holla një shash këtë. Gjithsesi, Edhe kjo që do iki, kush do iki sonte, më duket çik kështu se Po ta përshtatësh me që do qenë pak më... e di se A di shmemi mi bo. Jam po mirë. Nëse do mi shti që ashtu. provova diçka sepse më duhet diçka. Jam edhe unë brenda aty ke ikja, e kupton? E kam një ide. Nga ana shpirtërore nuk është shumë e këndshme, nuk është shumë e këndshme. Do njerë do ndodhet edhe ty kjo. Do filloj jogën këtu, dëgjoj. Desha të shtoj diçka në fund sepse kam shumë problem si do bëjmë kalimin nga njëra skenë ke skenë. Bravo, vetëm këtë po të kërkoj. Thjesht eksperimentova diçka. Por do ta mendoj prapë. Unë e kam për shembull të qaja konga që kur shoktu, e kam një pjesë që bëj kështu. Jo, kishe bam bam Jo, ty. jo, jo. Po kishe Ideja po, bëni çfarë doni unë. Okej, vazhdojmë skenën tjetër. Do ta lidhim, pa merak, do ta lidhim. Na more birë, këtu është ambulanca. Këtej është? Edhe një, si e the? Na more birë, këtej është ambulanca. Këtej është? Po Meli, si është kështu? Është një çik e urtë? Oh, Meli është shumë e urtë, po Ato që më the mua tek shtëpia, mos e thuaj. ato Thuaj nuk e dëgjoj, kam. thuaj dëgjoj, sepse dëgjoj është tërheq e tërheq. Erjona, rregullo mikrofonin. Lidhni rrypat e sigurimit dhe hani pilafin e mozës. E mirë është po dëgjoj. Ato që më the mua të ndihmon dëgjoj, sepse e tërheq. E mirë është Meli, po dëgjoj. Ato që më the mua. Ngri zërin se nuk dëgjoj, dëgjoj më shumë Ato që më visin. the mua tek shtëpia, mos Ngri, e ngri, nuk të thuaj dëgjoj, se nuk të e ka dëgjoj. qenë. Edhe një herë. Ato që Edhe një herë skenën nga fillimi, të lutem, ngri pak volumin, Fillo. sepse dëgjoj më shumë ata. Se ke mbaruar pjesën të. I kisha shti Ti të vazhdoj nga e para, ki ti atë batutën e parë. Eci. Na more djalë, këtej është ambulanca. Këtej është? Po Meli, si është kështu? Është një çik e urtë? Po, Meli është Shumë e urtë, po dëgjoj. Ato që më the mua tek shtëpia, mos ja thuaj asaj se nuk i ka qef këto gjëra. As mos e ki atë hall. Artistët bëjnë drurët të qajnë. Kanë bërë gurët të këndojnë. Kanë bërë diellin të qesh. Mama. A mund ta thush kanë futur gomarët në prime, kanë futur gomerët në prime. Po, Mama. mund ta thuash, artistët kanë futur gomerët në prime. A e bën këtë? Mama. E bën dot, Now we start. e bën dot. Atë do bëjmë të parë. Tani fillon loja. Atëre, artistët kanë bërë diellin të qesh. Ta fillojmë këtu, okay? Kanë bërë gurët të qajnë. Kanë futur gomerët Kanë futur gomerët të As prejnë mos në e ki, prime. as mos e ki atë hall. Artistët kanë bërë drurët të qajnë. Kanë bërë gurët të këndojnë. Kanë bërë diellin të qesh. Mama. Jo, ka Jo, pa Ka futur gomerët në prime. Pastaj Një minutë sa ta rregulloj kartën memories. Update. Po s'është kollaj ti jesh nën proces. Mos u bëj merak. Ti duhet të jesh vetvetja në këtë rast, e kupton? Mos u bëj merak I got it, artistët. I got it. Artistët Artistët kanë bërë drurët të qajnë. Kanë bërë gurët të këndojnë. ty ta mori moza Kanë bërë vetë zgjidhje. qiellin të qesh. Kanë bërë gomarin të futet në ferm. Në prime, në prime. Në prime. Mama. Kam futur gomerët në prime. Kyna qenë ka kopi, i mençuri i botës. Koçi. Koçi. Shoku Kopi. I mençuri i botës, thot Lefka. Sofka, si Sofka. është, Sofka. Të janë o të mençur shumë, o të shkundur fare. Nuk qënka. Po, shiko, Nuk qënka Meli në ambulancë, se nuk merret vesh nuk qënka shumë herë. Nuk qënka Meli. nuk qënka Meli në ambulancë, po shiko, Me punë, piktorist, me punë atje pikturist, me punë atje piktorist, Jo ku pikturit. bëhen ato jas pse ta vesh dhe me shus? E, Bëjnë bëjnë. janë jastëkët e ngrira. Ja, Si thuhet pikturist apo piktorist? pikturist. Pikturist, Sara. Ideja është se ky vjen nga qyteti pra, është dhëndri i ardhshëm. Okej. Pra me punë atje pikturist, atje te ato jastëkët e ngrirë. Okej. Jastëkët e ngrirë, di çfarë janë? Jo. Jo. Janë ato Centro. Ka qenë, ka qenë një ndërmarrje që ka pasur ndërmarrje artistike, edhe bënte kështu Centro. centro me tantella dhe bënte dhe jastëk të ngrirë kanë qenë ato që kanë pas si, si bazoreliev që ndisjen dhe i thonin jastëk të ngrirë. Okej. Më kupton? Gresa, kujdes mikrofonin. Sepse ti je gru centrosh. Ti bën centro për gjithë fshatin. Okej. Dhe ky tash i vjen nga ndërmarrje artistike dhe është piktor atje dhe bën kështu gjërash. Se kështu të ka shkruajt Sofka. Kështu të ka shkruajt Sofka që të kam gjetur një dhëndër që bën bën centro si puna jote. Atje pikturist tek fabrika me vazot e Më fal, fabrika. më fal. Atje pikturist, ë, ka atje ke ajo ke Te fabrika me Jo, jo, vetëm te te jastëkët e atje ke ngrira. jastëkët e ngrira, ë? Më fal, atje pikturist, ë, Aha. tek ë, fabrika që bën jastëkët e ngrira. Aha. Jo pikturist zoj. Skulptor i shkallës së Jo, jo. lartë. Një shkallë më lart. Oh, Do ta shkruaj edhe sa bëni, e po prandaj. Do ta shkruaj. Jo, jo dalin fabrika, lopët jo fabrika. Jo pikturist zoj. Skulptor Një shkallë më lart. i shkallë më lartë. Më shkallë më lart piktori. Unë unë me punë jam biçim llogaritari. Llogaritar. Por siç u thash zonjë, profesionin tim të vërtet e kam siç u thash, skulptor. Unë bëj qener. Mm. Qener apo qener? Qenër, qenër. Qene. Ta fal, ata që merrin. Zdang, zdang, zdang. Di, di, di. Hajde, je. Edhe një herë po Qyqja kështu, kjo. po kështu Fute me qyqen. punë atje, e kapim po kështu me punë atje. Jemi zërgun. Ku je ti Nuk këtu? është Meli, po kështu me punë atje pikturist tek fa- Tek jastëkët e ngrirë, ë? Po kështu me punë atje pikturist tek jastëkët e ngrira. Jo pikturist zonjë. Skulptor një shkallë më lart. Bravo, Klot. Unë jam një biçim llogaritari. Llogaritar. Dëgjo, Klot, Klot, kjo, kjo logjika është. Unë jam skulp... punë. Duro, duro. Unë jam skulptor. Por me punë, Në fakt me punë jam si biçim llogaritari, po u pëlqen jam skulptor. Domethënë janë jo pikturist zonjë. Skulptor një shkallë më lart. aha, Unë me punë jam një biçim si llogaritari. biçim llogaritari, po kjo s'ka rëndësi domethënë. Llogaritar. Por siç u thash zonjë, profesionin tim të vërtet e kam siç u thash. Skulptor. Unë bëj. Unë bëj. Unë bëj qener, bëj kuaj me çizme meksikane, bëj breshka dhe zhaba në allçi. Unë fus gomari në prime. Bëj thuje prap. Unë fus Se ç'lam- edhe gomarin në Në prime. prime, se ç'lam një gjë Por tjetër në arti fakt. zonjë nuk Peshku është me unaz në fare. gisht. A peshkun me unaz në gisht. Po. Këtë Ta lam. për ta përzitin. Unë bëj qener, bëj kuaj me çizme meksikane, bëj breshka dhe zhaba me allçi. Peshq me Bëj unaz peshq me unazë. në gisht. Bëj peshq të kuq me unaza jeshile. Pa, pa, pa. Ne rregullojmë. It's up to you. Shto, shto. I vetvetja. Kush e tjetra? Ha, vazhdo se Kush e do tjetra? dëgjoj zonjë që ta Bëjmë në Unë po dele me brinjë të arta? Po, çdo gjë. Qa dusho, qa të vi men, një Bëjmë gjë dele me absurde. brinjë të arta. Unë lëviçin pa ngrënë. Thuaj gjëra domethënë. Dhe Eh. Jo, jo, jo. Eh, arti është i vështirë. Thuaj, zonjë. pordhi kalin në derë të E, hamit. po si, po si. Erdhi Meli, erdhi, erdhi Erdhi, Meli. erdhi. Erdhi. Po ju zonjë? Ku po shkoni? Ha? Ah, unë jo, po lëviz, ju keni punët tuaja. Se s'ka lezet. Se s'ka lezet. Aha. Erdhi. Erdha. Unë, unë, unë jam ai. Vi nga qyteti posaçërisht për ju. Ah, ju qënë keni, po hajde, kemi ditë që ju presim. Aha. Po si ja kaloni këtej? Ç'thonë të katundarët këtej? Marrin do pak erë nga jeta? Jo, e ke gabim. Ne jemi çik kështu, ham bukë me reçel në shtëpi kur s'na thon, thyem rregulla, po jemi njerëz të mirë, nuk qahem. Unë vi nga seksioni i Sofkës. Ah, je nga ata, do të thënë, hajde. je. Ka, ke, ke gjëra? Ka. Jo, a, ti që ke Është nga Olga, ata. Sofkë Jo, më jo, të tani paç. do që Nuk jo, jo. hyn Jo, duhet qeshësh ti që të që, që të Po, po flasun. pra. A, ti, Jo, jo, prit, ah, jeni nga ata, si vazhdon teksti? Jenë nga ata dhe Olga ose Sofkë Po jo, po duhet qeshi ky e lamne që të flasun. po, Klot. A, ti që ke nga seksioni Sofkës. Nga atë, jo nga ata, po do thuash ti që je nga seksioni soft. Ose më saktë. Po, jam nga seksioni soft. Do ta thotë Klodi. Pra ti qenke qenke një nga ata. Po. Po. Po, unë jam nga seksioni sofkës. Ha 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 ha. Po, unë jam nga seksioni sofkës. Okej. Sofkë moj. Prit njerëz të të qynte. Po jo, po duhet hyja Po, kur po, do ta- ishte. Po do të hy kjo. Nga që nga veza që do haj. Hynje. E keni ngatru pak, se shpare kishim të... Unë Po vi pra nga po, atë e bën kur lëviza.